gëllon. Mëngjesi. Aman sesh me ato. Ua, mëngjesi. Mëngjes e vogla jon studio. Po s'u flisni juve që ja dezorta. Po nisë ditën më me gocën vogël. Mëngjesi të gjithëve prezantoj me voglushën Cubi. Aman sesh me ato. E morëm sot e lëm pa klas par. I tham sot Lenë çe deshe. Si shkon shkolti? Si shkon mësim ti? Shpi shkolla ty. Qo u nuk atër. Mosë të qo se po qove e dinë e shikë. Mirë më njësë, mirë më njësë. Si jeni zgjuar sot? What? Duket par ty, një më njësë akoma mi bukur i prit. Sot jemi zgju me vertikale, Cubi. Kujdes me vertikale. Sot jemi zgju gjëndje vertikale. Sot jemi vetëm me vështrimin nga Cubi. Qervikalja është vetëm në këtë kram. Qervikalja po, përveç faktit kur të nari i të jemi kështu. Të bëj shumë komplimenta, dukesh një ylli vërtet, një cilë pashtu jam, pashtu jam, një cilë vogël. Kot, pashtu jam, apo Lerja të tani. Kam bo ca gjëra kështu. Ja, e ke bo, po, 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 ku i ke futa, po? Në gjep. Faleminderit, ja përpjeku që të kombinojem me ty. Oh, Lerja. Unë dhe t'jemi kombinuar. Lerja, pa di që ndodhi sot, e kishim vend që të vinim të dy me t'zeza, mu gris gjys më akmishës edhe vesha këtë gjys më tjetër. Bravo, bravo. Je bë kështu me pjesë, me pjesë këmbimi. Je bë me pjesë, po jepë që edhe kur të më shohin ta kuptojnë që janë dy fytyrësh, jo të them më tjetër. Nuk e pres të një dash dy fytyrësh. Po pse kështu ti? Nuk ka. Nuk ekziston. Po ka për çef. Jo, më thas do vinte si ndryshojmë çik atmosferën. Unë thas se do vinte si inteligjencë artificiale sot. Në fakt? Në fakt. Po, apo jo? Po, në fakt, po. Jemi sot tu në zgjob me MCN, jemi të gjithë sot për para ekranit për të bërë një, le të themi, një hapje ndryshe sot. Ja, ja, jo me kanë t'ilen, jo me kanë t'ilen. Ha, bëj? Jo me kanë t'ilen. Jepi? Drejt, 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 jo, s'ti ta bëj. Jo, jepi, jepi. Jo, ma. Jepi, a, kanë t'ilen, a. Unë di vetëm të këndoj. Ashtu? Gocë e vogëlo, më i gocë e vogëlo, a se që më dojgje, a më në zemrë në. Këndojnë ato të inteligencës artificiale? Po me. Këndojnë me? Po me. Ua, do të thaj pitën. Ta vështi me. E, po, si dhe i bëjt për shumëll gjë, vitin tjetër ne mund ngelemi pa punë tu. Vjen një rej, një cubi dhe një borë që janë këshu që... E mendova dhe unë këtë rej. E mendova që t'je në darkë. E që t'je në darkë, s'pas ka zëngjume. Po ka shkesh fri gjithmonë. Do ngelemi pa punë, moj. Njështë duan emocion, duan touch, duan kështu. Më falë, preke. Inteligencën artificiale, si do t'a prekësh ti? Si do t'a prekësh? E prekë po është bëvë. E pra, po qa është është qështja? O hegur. O hegur? O hegur. Kurse këshu ke qa me prekë mërqun? Pa, është, e, për të bitë dorën ngrot, kurse kështë ashtë në intelligencë. Apo luftojmë për emocionet e një, për gjërat bukra, për emocionet mira. Për gjërat bukra, gjërat mira. Po, e, gjërë për ngrot. Shë si, bët, inteligencë artificiale të lejon këtë gjë? Së besë. Po, të lejon, po të pak të mos në bilë apë si neve t'i kemë nga punga. Ja, që vazhdojnë. Deri, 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 Po. Jo, po mund t'ulet nga... Jo, po sa të ka ardhë, ka shumë mandejdo me thonë, dhe deri sa të vikë. A di sa apë nga ka ardhë robotët, më të... Kuma? Nga ka ardhë në derë të shpijës robotët. Te lagja jote? A bet tjetër e... Dek mua s'ka nardhë akoma. Dek mua lagja. S'ka pargja. Kom shilajër, ore. Nëse bje shiq, ndodh me këta? Të inteligencës. Hapin qadrën. Mirë me të gjejë dhe jenë. Hapin qadrën. Ajze korenti, me se me mund t'jenë këshu. Si mund t'i zë korenti, për shumë lata lejnë në emision të subi. Jo, me i kanë kundra shiut ato. A, ato. Ato. Doja shumë ta kisha një ilustrim për teje, si mund t'i zë korenti lejnë në emision, për shumë lata. Si mund t'i zë, ja, për shumë është duke folur, a ja, se që jemi në këtë momente. Jemi këtu në emisionin në mëngjesi. Qyqa, gëtëse. Ikën o taj zërë. Pas? Pra automati. Sa përfëtën por i të shënë nërë 5, 6, 7, Nisja wow. Nisja wow. Po mirë, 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 jemi mirë sot. Ju keni fjetur mirë mbrëm. O, aqë mirë, është freskuar i qikoa. Freskuar, po sot më mëngjes ishe 12 gradë në fakt kur u zgjum me, ne zgjohemi në fakt në kohë në Alaskës, po. Me thënë drejtën, unë kam shumë vapë. Ke shumë vapë, po. Ke shumë vapë. A do në i hapë një pak të ju lutë? Ja, po është. Në thënë këmë. Ja, po është. Jam duke u zhveshur. Ja, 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 Edhe u ishte shumë transparent, temperaturat ishte më të ngrota sa në korik dhe në gusht. Uff, jakë shumë. Edhe kërë erë dhe këtu, thamë,
Çka ndodhur me këtë vajzë? Se kupton të njëri dje që vajza ishte larë. Në det, se po pra, se ta një qëndit e njërë. Jo, si unë njërë. Ishte larë, që nga larë më në fund. Po të dielën mire kanë. Po pra. Edhe ka zbatu dhe këtë që thonë që bën shumë mirë për lëkurë në uj me kryp të ambash 24 dhe 28 ore e ti si shë larë fare mbrapa. Për atë e bërë. Për atë e bërë, po mirë, arroj, më falë, arroj, arroj që jam lajver, arroj që jam lajver. Se ne shikojmë këto videot virale, qa mund të nxjerrim në emision? Po, e binte që sot nxjerrim letra tarot. Si video virale. Letra tarot. Ditën e dieshme ka qarkulluar. Po, letra tarot në gjurë karrote. Ka edhe diçka tjetër. Ha. Po, nuk e tregoj tani. Ai i muri që qan? Po. I muri të lotëve. I muri i lotëve ishte i bukur dje. Në një moment tjetër. Pra si që i bënd t'i tyre. Lotët uj, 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 uj. Lotët për ty, uj, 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 uj. A shde ishe, ka shde, është mirë. Mirë, jo, je mirë, je mirë. Shiko, ke gjetur një formulë, duhet ke shvilluar një dietë këtë javë në fundë. Shiko, një gjështë, një gjështë e sigurt, dietën tënde me banane, jo. Bëndëm, dieta ime me banane, bëndëm. Së shqip një mua në mëgjezë, dhe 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 Ore ti, me fruta. Me fruta e kam ndjerë. Po me fruta, po. Po me këto fruta të shumë. Frut tjetër të burë, që shkjo? Do marrë një këshu, do marrë një mango herës tjetër. Ok. Do filloj një mango, pse që keni, pse më shqip një që shtrëmë. Unë them që të nga qarkulloj një tjetër video. Vërdal. Se jemi bërë me këto video, po të shëjmë këto që kanë qarkulluar të pakte. Po, po, po. Ka qarkulluar në dojnë gjë interesanta? Po, besë se po. O, e zeza. Më fale, që e shumë ishtë ajo? Se e skordale. Ja, ka kësho. Në patro gjërë. Lidheni, lidheni atë vajzë. Në një e sensila. Përmlidhe. Shumë që është edhe rej, momente. Venite davanti al televisore, da lontano sembra un film porno. È una concorrente che c'ha sta cosa che... Cioè, che faccia di busti? Video shkruajmë. E vërtet. Që nga e papar kjo? Sposata con Damiano. E sposata. E sposata. Sot ikë. Jo i bukuri, dhe mbaj bukuri, dhe i dua të kje. Unë kjo, unë këndoj në gjithë mëgjes. Nisi, oho! Djatas. Shushka nga. Gjëqik. Këndë kam në gjërë? Këndë i kënë tjetër? Kënë tjetër? Po, kënë tjetër. Kënë tjetër, sot. Këndë i kënë tjetër? Këndo të kërë. Një për ty nuk qava, ti më qaj për mua. Dikur ta shumë të shënë, tani më të dua. Dhe të bëhet të dojë, dhe lëndi nuk dua. Pa ty jetoj, që këngë është kjo më falë? Së këngë e diu, po këtë mënyrë. Mirë, është stili rria e. Gjushu këngë lepë të nërë. Zos, të jam burë, qipë. I besoj, po i besoj. Po. Moj! E
ta bëj ty një ditë këtë në emision. Mirë. Dua të shikoj reagimin tënd. What? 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 O zotë e lotë. A ti s'po din nga e vjen. Po brepo. Zdi qa ka. Qa do? E, nani, zet. Ti n'gjes të makina. Jo, kjo në qik më i përmbajtur, po. Mirë, alamet, alamet burri. Imagino vërtet të ndodh një situatë konkrete, e la grupën aty edhe iku. Motra se live. Te visi shef kamerë ndërkohë, po duke bukur. Po qiron kjo apo jo? Ah, oke. Te visi e shkri galeritur, që e patën e mision. Pa. Shef e si dhe këtë gjë. Ejo. Ejo. Një nga era. Një nga era. I qiduar dhe qërë. A, se provonin këtë në kushtet e shtëpis. Ashtu, ashtu po si. Shemo, janë të mija! E, bo të bajkë të shira! Po, po, po. E cënë të tjetra. E cënë të tjetra. Jika tje dhe tuaj, zhë në pa kontratin determineave këvu. Zhë kontrat për dy zonë son pase. Kushe thot këtëm? Mua, qao, zhë fe kesko zhvy ma vi. Zhë vudon pale paro. E ty pej pa unë të sen, unë të sen ty pej pa. Kjo në faktë është bërë gjërë në alë. Kërcejo, po nusja. Pse ka dajtëm këtë kjo video? Ja, e ka shtyp. E ka në shtyp. E pas ka godit një qik zela. Gjia, vendosin tjetërë në mirë që të duke. Hajde, kësino! Hajde, të mërësha! Hajde, dukullie! Ua, shumë që nuk doli dhe rej shtypur. Ua, sa mirë. Për një moment po prisa të bilis. Ishim këshu. Të dhem. Po prasi, ajo puna e domatës, e ke pa të bilis. E kam pa me domatës. Ua, s'ka të qeshur ashtë. Me efekte, me efekte. Me efekte, ne. Ajo bëri tuf. Aha. Aha. Ku ishim? Jo, rrugës. I gjekumë. Të gartër. Bëni gjësendit. Po, mund kalem të kë... Kalojmë, më vla, kalojmë. Së ku marim vete nga këto. Që është këtë titull? Vajta qëfare mora ku ishtë ajo? Në temë. Jepi rej. Drake. Mbështet moralisht fansin e ti. I dhuron shumë në marra mëndëse, pasi e dashura e la para koncertit. Ajde, ajde. O, që bënë mo? E kuptoti të ne, po t'ikim gjithë, po e bëjmë me lafet në lej para koncertit. Shiko, Ori, ti merë vërë se ku do këndoj. Drake. Na lajmëro dhe ne, marim dhe ne vetë qëtë në gjithë dhe në aty rotull dhe themi kështë i dashur jim. Po, bëjmë një shërë në. Kapë që të kapim, po, bëjmë një shërë në aty. A një grusht ti për shumë për lato lek? Jo, grusht që e hamur e rej. Po, të fluturoj dhe në ajer edhe të ulem prapë se zonja ma. Ashtu, dhe sa po maron koncerti, gjithë shka edhe me leket e gjepi. Këtu, këtu te kjo gjepi këtu. Maldive. Edhe?
Jemi në rregull. Po. Dhe jetojmë të lumtur pastaj. Jo bashkë, ma jo bashkë. Jo ne të dy të lumtur bashkë. Ti lumtur në majtas, unë lumtur djathtas. Jo, pse majtas unë edhe jo djathtas. Po s'ka problem, mirë. Në mes rriti po ashtu. Po po, ti bën koncert po ashtu. Ja, se po bëra koncertin i Gjuqi jap. Lepra. Jo, jo, jo. Kem dërmarsa dërmarsa të zgjuar në mëngjes. Po mëngjes zonë vertikale dhe kam plot me kështu kokën. Mendova se ndikapi, kapi vënë Në për vënde, mirë, okay. Vënde vënde. Jo, se ka vënde vënde, se ka vënde vënde, jo. Po, mund vazhdojmë titullit tjetër, faleminderit. Faleminderit, faleminderit. Prit të ndrojmë pak pozicion? Po e gjeta atë katundaren do t'a bëj pajdhaqe. E zeza. Sherry i çifti që ka 50 vite martes, gruaja akuzon bashortin për tradhti, burri. Nëse nuk mi jep lekët Pika. Ikin nga shtëpia. Katundaren. Ti qis prej hune. Katundaren do ta bëj pajdhaqe. Au, ç'është më kjo fjalor, ç'është më kjo? Nga ishte ky lajm nga bota? Nga këto, nga këta tanët. Janë këta tanët, se ata në botë s'pare njofin pajdhaqen si edhe katundarët. Katundarët tanë këtu. Edhe nuk bëjmë apet e legë, se i kanë darë që në fillim. Pa. Për pajdhaqen janë shumë të interesuar. Madje ata hanë ai shumë pajdhaqen, sa që gruaja nuk e merë për ofendim, ti thush do të bëj pajdhaqe për shumë. U, pa tjetër morë burë, si të duas. Do të bëj pajdhaqe, po tjetër, po. Direkt në zemër, direkt në zemër dhe hidhet vetë madje dhe të zgarafat. Po. Po do të thoshte ti për shembull burrit Cubi, do të bëj pajdhaqe. Ç'i thoje? Unë thosha do të bëj një fileto. Po çfarë fileto je aman? File mignon. File mignon à la charle. Në të rrasës që të hash mishë, jo? Po, pra, të eleganta ve. Është një fjallor në marrëdhënie në çift? Ç'është kjo? Dhe të bërë live në televizion. Dje për një temë të tillë po flisni. Po. Sepse këto janë shkak për pasojat e ndaja. Në është nga këtu nisë. Është bërë live në televizion kjo gjë. Live? Po. Po, ka ndodhë ndonjë përplasje? Përplasje me zburë dhe gruas live. Jo, mos ka qenë në ndonjë televizion, mos ka qenë... Në televizion, një përplasje mes... Po, te juristja. Të shkopi magjik, të shkopi... Te zonja Eni. Ba! Oke, ka qenë te zonja Eni. Se nuk shikojmë shumë televizor, prandaj. Po nuk shohim, po. Po qatë bëjmë? Tani unë merë me këtë punë, se tani do titullin në mëgjesti. Po, do titullin në mëgjesti. Po, vërtet, kalon të titullin tjetër se kë... Një titull tjetër pa pajdhaqe. Më duket se pajdhaqet i bën efekt këtij djali. Portreti i pa autorizuar për kandidatin e Kuksit. Emri Vata. Emri? Emri. Emri e ka Vata. Emrin. Prit një sekundë. Emri Vata? Është emër mbi emër, emri Vata apo emri një vend boshë dhe Vata. Vat, bateria me Vata. Ka emrin. Emrin e ka Vat. Nuk e ka emrin e emri. Po si, emrin e ka emrin e emri. Qëpo se të bëm pajdhaqe, e? Tani ajo, aje ka emrin Vat, jo emrin e emri. Një sekund, tani, se mund të ketë emrin e emri vërtet. Po pra, portret i pa autorizuar për kandidatin e Kuksit. Emri Vata, për derisa e ka shkruar me të madhe pas presi, do të thotë që ai emrin e ka emri. Shoku emri, shoku emri, emri Vata. Shoku emri, shoku emri. A more kështu e ka emri Vata, emri. Emri, po. Emri, si kumri. Po, për shembull të di këtu të them si emër, ti të më thuash më po si emër mbi emër apo jo? Jo, emër, jo, emri. Emri. Edhe pse që ka ky portreti pa autorizuar kur ky jo i autorizuar me emër me emër. Ky është e me vat aty por. E po e një gjë e ka të mirë që i mbahet mend emri direkt. Si e ka emrin? Ja un pyetë. Jo, është emri këtu pra. Po. Emri këtu. Këtu. Si e ke ose të të pyesin ty? Si e ke emrin? Ta ke shumë gjaje për shembull emrin ti. Si e ke emrin të të pyesin mirë në punë vetë. Kam kohë që se kam pa. Kam sa kohë, po mirë është. Emri si e ke mbi emrin? Jo, nuk flasim. Nuk flasim. Si e ke emrin, nuk flasim. Po, jemi zë. Po, që e ke pasuar në wirelessit, s'kemi. S'kemi, po. Qfar emri, mor emri? Mor emri, ku e ke gjetë emrin, mo? Sa janë lodhur prindrit, kush do që ja ka vëndë. Kush e ka vëndë emrin? Kush e ka vënë emrin emrit emër? Unë kam dyshimet e mia që kur kam vendosur te fleta e votimit do të jetë emri dhe njerëzit kanë shkruar emrin se si.
Kanë qarku. Rej vata. Rej vata. Ditë tjetër. Dytë Bela, dytë Mirela, kazakun në GK. Dute Bela, dute Mirela, kozakun. Dute Bora, dute Cumi, rej që deshe. Dute Bela, dute Mirela. Rej një gjithë. Kush shkojte Bela? Kush është Bela? Bela. Se me këto shkurtime. Belinda Baluku. Ajo e bukra me. Bela, bra. Bela. Se s'kam Bela, këto shumë Bela, dinim në kujtëse. Bela është tito. E po pra, se ingatrojmë pak me këto shkurtime. Ja, ja. Mirela është Mirela. Ajo që ka qënë? Dute Bela. Doste Mirela, doste Bela. Indajnë kështu, kështu, apo tavolinë, si burrat. Tu më direkt, ja. Hapë fare. Me letrat hapë me. Pap. E jotë, ja. Pap. E jotë, ja. Po pëpsi dhe të përë. Takë zosh, mbaje, mjep të ndërë. Ja, mërë, datë. Gjisës e rëpësishme, rëpësishme, një gjëkë. Jo kozaku, kazaku. Po pra kozaku. A, uisi, dhe kazaku. Kozaku. Jo kozaku në që këse. Se na mori lumi fare, të më dhënë se gja në ka marrë. Gja jemi gati këshu si për. Gja po notojme. Në për ujra. Po në pas kemi shpëtuar se që ka kozaku, dhe na ishte blokuar rrjetet sociale. Po, me gjë kë. Që ka kazaku. Qa më tjetë gjatë gjë këja për shumë? Gjendje e komplikuar. Të komplikuar. Gjendje kritike. Po, gjendje kritike. Gjendje katastrofë. Po, katastrofë, sa të do thoja. Gjendja kaktoz. Gjendja, jo në gjendja në zëtë nërë. Dute Mirela, titulli tjetër. Po, e kemi. Plani për vrasjen e prokurores. Bala. Bala. Jo. Qyqa. Qyqa. Qyqa, bëj sigur s'di gjove. Qeni që les të ha, ofrojmë siguri. Kush les e në kush nuk të ha. Po flasin për balën, Cubi. Po, balën. Për një bëgjët i se vë, po bëja me për nga trohar shumë. Bëja me për një harkësh. Në jetën e përdiqme bëdë një shumë mos nga trohet bëja me për. Një harkësh poshta e o bëja. E pa ka harkën pa. E shikon syrin e shikon. Momente se shikon. Që do në avi sponsor një optik në këtu për sytë të tuja, nuk e kej den. Ja. Po normale, për sytë e mi se ti e ke zgjidhur i ke. Unë imbaruar jam. I lodhi të lëndis. Qeni që le, tot bala. Tot bala. Bala. Qeni që le. Staha. Staha. Por këta ofrojnë siguri. Po, vetëm e këtë fjalli e ofrojnë siguria, i qeni që lef s'ka, thot e thot prokurores. O, më siguroj dhe të themi. Po, bala, le t'i afrojt njëra t'i qenit kur le, edhe shikojnë pastaj, e ha balën, balën, apo se ha balën. Më bëhe dhe balën. Se po i mbën një të ngrënë ati balë, zvënde, vënde, dhe po e na le balën, pa pa pare. Imagino. Imagino të jesh ti tani në tentativ, do më thonë, të jenë të tjerë, në tentativ duke të vrarë. Mua. Po, dhe ti ke frikë se mos të vrasin dhe aji që thotë, të ofrojmë siguri, qeni që le nuk të harë, rrje lirë shme. Vazhdo ti. Po, rrje qenë të farë, që aji që le nuk të harë. Nëse të kafshoj, nuk ka shën qenë. Po. Po që aji ishte? Po, një tjetër. Një tjetër. Po që aji ishte sigur që s'ka shënë. Pës mund të, tani po e tha i vetë. Tani edhe po të kapshoj gjithësi. Hajtë ma. Duroj për një. Po, ledzoj pak të titullin. Print titanoz. Ledzoj pak të titullin në... Video, zjarri në pishporo të fjerit. Greqia ndihmon me dy avion për shuarje në flakve. Ti që ku i njef të qytete, fshatra këtu në Shqipëri? Ku që është pishporo? Unë brezë në për Shqipëri, e kam shumë dranë, e kam hobi të fshehur. Gujtë. Unë si Fevzo. Unë dhe Fevzo, bredhim. Lartë e poshtë. Në fundia vajtë e provove ujnë që ishte i pashtë. Pishporo është... Jo bishporo. Pishporo. Pishporo. Me për si bala. Me për e drejtë. Pishporo. Kë pishi është me pisha? Pishi është me pisha. Po poro me?
Me pore. Me po poro. Poro me pore. Ah, me poro numër shumës. Pish poro. Pish poro. Pisha me poro. Si kishe dëgjuar kur pisha me poro. Shumë. Këtë se kështë gjuar pishë poro? Jo, jo. Qa se kështë dëgjuar në Shqipëri, e ke parasysh është një fshatë tu në Shqipëri, quhet Muqibab. Si është? Muqibab. Ate e dimë, ate e dimë. Me është një fshatë? Po. Po. Edhe është dhe i fshatë tjetër, a është më i bugur akoma, Ahmet Aqi quhet a këte nga Veriu. Muriqani? Jo, jo, fshati. Është vërtetë. Jo, po s'ke drejtë që s'ke dëgjuar pishporën ti me. Po s'ke dëgjuar pishporën, po. Shiko, kam përshtypjen se ti shikon dëgjon vetëm këto fshatra te nga Veriu. Këto po çe kanë më shumë se sa këto të jugut. Ato, ato pishporën nuk e kam dëgjuar. Jam pak të butë te nga jugu se i Veriu e ka e çik. Do vi njëra pastaj të na i thotë se emra fshatra është të pa dëgjuar. Pastaj. Atyri, atyri. Po s'po lëviz. Kalim dhe titullit tjetër. Mizëria e luftës, snajperi që njihet si fantazma e Bakhmutit, rëfen se ka kryer 113 vrasje. Një sekund, kush ishte këmore? Bakush? Bakhmuti. Bakhmuti. Po lere që deshë të ashtë ndërimi dhe në pitëm gjesit me këto. A jem të rezi mordial? Ore, po që pëtë themë me? Unë pëtë themë fantazma e Bakhmutit. Po që shkë Bakh? Nga të fshatrat kaluam të kjo fantazma e këti vëndit. Po që pëtë themë unë? Unë pëtë titit për ledzoj. Mos është në kjo fshat, mo. Fshat është, mos është në i fshat dhe i mëra. Në për Shqipëri dhe s'dim gjë. Se ti një e pëto. Ja. A ti thot fantazma e Bakhmutit. Bakush. Bo, bo, bo. Po pra, është një fantazm. Rëndësi ka që... Kushe të si është fantazm. Kushe të si është fantazma. Fantazm problematike. Fantazm... Duke i thëmë fantazmës, i ga nejë drejtësë. Po. I ga nejë dhe shi. Ka nuk nga kom shiu. Jemi mirë, jemi mirë. Mos hajte këte nga unë. Ne kuptuam që jeti. Po. Që në lajqë e morën bërgjerë të kjo. Kalojnë të titullit tjetër. Unë them, po, titullit tjetër s'ka më. Nuk kemi më, e mbyllëm bukur. Titull në që... Fantazmën. Po. Në api pusetën. E lam këtu fantazmën. E unë them që ne të dyta mbyllëm tani, se ku vjen puna për të bërë pak normal. Normal? Nuk jemi normal. Ta mbyllim ne të dy, ikim, qo. Citat, kush, citat? Citat, kush, Bora. Kush jam normal, si jam normal. Bora, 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 lere, lere. A, lere, Bora. Jepi motor. Ti jep? Bora, jemi së të desh. Si shpitala. Na vure zjarin sot, me gjithë të emra. Dhe ne do të tasim sot për zjarët. Qyqa, qo të tash, qo ikim së më të gjopë. Si ka ndodhër ju që keni frikë për shumë në shpise, mos bjezjarin, mos shpërten në një bombël gazi, mos nështë a komshin, mos nështë a palatë, si shka ndodhër raset e shumë ta në Tiranë, kryesisht, por edhe në Rrethe, që ka shpërthyer një godinë, janë rrezikuaritet e shumë personave, të atyre kanë qenë në apartament ose në shtëpi, por edhe të personave për rreth. Patim një apartament në Tiranë, i cili u shkrumbua i gjithë dhe ka qenë pothuajse gjithë dita në sulm ose le të themi në gatishmërinë e zjarfikses së Tiranës për të shuajtur flakët dhe për shpëtuar edhe jetë njerëzish. Fatmirësisht besoj se nuk ka pasur le të themi lajme të trishta të mëdha fatkeqësi, por sot e sqarojmë një herë mirë këtë gjë se ç'po ndodh me zjarret në vend. Jo vetëm zjarret në natyrë, por edhe ato në kushtet e shtëpisë dhe se si të veprojmë ne. Nëse shpërthej një bombël gazi në shtëpi, si të veprojmë, do bëndoj një demonstrim. Po ikim. Ne kështu mendojmë që mund të ikim, por ndoshta mund të rrezikojmë shumë duke ikur. Raz zjarri ikim. Ne shpërthejmë. Le, po, po, po. Shpresojmë që mos na kapet e dera. Tjetër. Ne duke ikur. Jemi nga dritarja. Ha? Jemi nga dritarja. Po shumë ka ti jeti. 12. 12, po. Lere fare, ti lere se se do hap mishin çu si nëpër filma. Ti çfarë ka thënë si 12, po re ka lart i 6 jam unë që vetëm unë që nga mirë dhe më. Sa ti jeti? Shtëpi private goca. Ah, pra ne tu di dhe më. Dhe me këndë mia ose mace. Po ti s'është nevojë nxir bombën jashtë. Nxir bombën jashtë. Në fakt nuk kam bombën. Okej. Okay. Do po po ashtu hidhja bombën në shtëpi tjetër private. Ashtu por mund të na rrezikohet jeta në familje me ata që kanë sepse jo më larg edhe se para pak kohësh ndodhi ajo që ndodhi.
Po, po, po. Ta që kush e pati risk që sidomos kur mendon që mund të kesh njëri të smur në shtëpi derisa e nxjerr, mund të kesh fëmijë, gjithashtu se si do t'i shpëtosh. Dhe sot në studio do të kemi zotin Shkëlqim Goxhe, drejtori i Zjarfikës së Tiranës dhe zotin Luan Shehu, Zjarfikës, i cili në dy rastet e fundit ai ka rrezikuar me të vërtetë jetën duke ushtruar edhe në spital më pas pasi ka kontribuar për fikjen e zjarreve në godina të ndryshme, madje edhe te një biznesi i cili u dosh në autostradë, ku u rrezikua edhe një dasëm që po bëhej paralelisht atje, ka qenë zoti Luan Shehu ai i cili është futur me slakve dhe më pas ka përfunduar në spital. Luani është Luan, është një hero, është Luani, një hero. Luan. Dhe kemi sot në studio dhe gjithashtu na tregojnë disa metoda se si ne të menaxhojmë situatën nëse ka. Të mësoj rein që është në katë 12. Të mësoj të mësoj si. Me batanie me vedhëm. Pastaj tash me këto emrat e fshatit, sot na vjen një çup nga qyteti për habere nga fshati. Habere dhe na sjell habere nga fshati. Po. E me do marrim vesh për kohë. Çbëra ndej. Mbyllte mendja ku ti le Diona Xheladina, gazetarin, kolegja jone, po çbën kjo në për bret në për fshatra më motor. Po s'ka ça bën. Ka shpikjo, s'ka shpikjo. Po, edhe vend shkon edhe i bezdis edhe njerëzit. E kemi pasur një memë ne këto te Oteta, ku su Teta ti. Ne mi janë ku gjithmonë që tani përtojmë zgjohemi kështu. Pa jo që i bi gjithë Shqipëris kryq e tërthor. Dhe këte ka nisur totalisht nga dëshira, nga pasioni saj për zbuluar se çfarë bëhet në përfshatra, çfarë thuhet në përfshatra. Por edhe të pyesësh njerëzit se si e kalojnë ditën, sa i përshtaten se cili njeri që jeton aty me fshatin. Për shembull, ishte një fshat me syzez në Mosgaboj, e ka pasur, e ka emrin fshati dhe i pyesën gjithë, ishin sy jeshil, sy blu, pse se ke do të kesh sytezim që ti jetosh në syzez. Më fal, po atë fshatin hund kuqe ke dëgjuar? Si është? Bie që janë të gjithë me hund kuqe. Cirodolfi. Janë Cirodolfi. Hund kuq. Ne do ta pyesim sot Ledion edhe për këtë hund kuqin, nëse është këthe nga jugu se unë e di që këthe shkon. Jo, flasë. Lindje shkon më shumë Ledion. Çoçi Didi e thashë. Nga lindi kjo ideja për të bërë haberet e fshatit, kjo vajza nga qyteti që merr rrugët dhe shkon në. Po paguhet kjo? Paguhet? Po, vetëm kush nëse vetë paguhet, se ajo e bën për shefin e vet dhe besoj e ka vetëm në rrjetet sociale dhe në YouTube. Po shefi qefësh, po në fund të ditës çfarë do haj kjo vajza? Ta pyesim çka kjo, se është edhe çka kjo vajzë? Ku ha, ku pi, kush e mban këtë vajzë? Këtë çupë. Kush e ushqen këtë vajzë? Po, pra. Po, e vërtet, ka drejt. Edhe më pas do mbyllim me një histori dashurie. Hajde, hajde. Hajde, hajde, hajde. Këtë çupë vajzë. Ata e tuan të lorë. Ata e tuan të lorë. Ai gëzuar. Rej palosur. U paloso ose merdi si gjumë. Rej këtu. Unë deri në tokë. Nëse nuk e besim të që them, du të shosh pak. Pak më vonë që ti keshë vërtet. Ndërkohë që unë jam. Orej, orej. Hamajti. Orej, zjo. Orej. Sa i gjatje? Se njerëzit thonë jemi ne të shkurtra. Nuk jemi ne të shkurtra. Jo, më ne jemi normal. Ne jemi njerëz normal. Ky nuk është normal. Ky është anormal. Unë jam 1.94 dashur. Ej, po ç'a? Seza. Jam pak më i shkurtër se kryeministri. Sa je? 1 2 3 cm. Diku te 4 cm. Oho. Kur vesh ato atletet e reja? Në platformë, po. Kur vesh ato, po, i kam bleka ato... stile. Kam bleka stile. Që ti jesh kokë me kokë me kryeministrin. Po do të ishesh syzet. Duhet të ishte syze, po. E vërtet. Edhe po hoqja syze se shoh kryeministrin, kështu që. Të të sinjim pak, të të sinjim, të të sinjim. Jo të të sinjim, të të sinjim. Se u bëm si shushunja tani. Ja, është pak pushtet për shembull, ma jem dot. Jo, po tek apo çift tani, ç'është më kjo? A bashi çift. Ka pun puna, nuk jepet pushteti kështu. Çuno, është lodha ai për atë pushtetin. Po, tani ç'a them? Ti... Ne kështu çogu artisti jemi. Presim të bëhemi një ditë kryeministë. Artist po ai bën art aty. Art. Po mbyllet aty brenda dhe ja e ziu. Tem ti prezantojmë edhe këta të ftuarit para se të vëmë te për vonë. Ne i thyj dy të ftuare. Po këta që tan për histori dashurie, do t'i kemi pas pak. Thjesht do t'i kemi lidhje me Skype. Se u morëm me njëri tjetrin, ne. Me gjatësinë e re. Sajad Seferi, Seferi si themi ne vetë. Seferi. Më fal, Seferi. Sa gjatë apo sa jatë? Sa gjatë. Ishte ky? Sa gjatë. Sa gjim duhet. Se Shqip është shtetas iranja. Ne zdim të lezëm pra, të. Dhe Arlinda Demaj se pe, se këte, peheri. Këte kuptua me që është shqiptare. Se pe... Prit një sekund. Dale, dale se eftiloj se unë. Se peheri. Ama ashtu është. Mire kam. Sa jatë.
Po jo se peheri moj, se peheri. Moj, thash. Se feri moj, se feri. Po jo moj ti pse shqipron. Ne kemi tanët, moj jemi një shtëpi, një familje tani. Ai është djali i përshëndesim. Ai është djali i nësh, djali i shtëpisë. Na tregon historinë e tyre dashurisë dhe se si Saxhi ka mësuar të këndoj shqip fal grua së ti. Ka mësuar të këndoj shqip. Di shqip, këngë shqip, a? E di ata, do marë qifte, do të përgjaja, do të shokoja. Do të apisim pra të këndoj. Po se di, do t'ja mësojmë. Do t'ja mësojmë. Do e këtë mësuar edhe gruaja vetë, besoj Arinda ka kontribuar. A i ka marë pjesë gjithashtu dhe tek festa e këngës shqiptare, e Gjergj Lekës, a i ka qënë, i cili e prezentoj edhe për shqiptare dhe për publikun e gjërë me këngën e ti në Shqip, në fakt, të dedikuar gruas, dhe unë mendoj që të gjitha këngët në Shqip që do të dedikoj, i ka dedikim për gruan, sepse ajo ja ka mësuar në i farë mënyrë e gjuhën Shqipe. Se si janë një orë këta të dy, do t'i zbulojm pas pak, që të mos parë më shumë ko. U preke, unë... Si serdi dhe një njëri të mbënda një këngë në manjë. Po ja, moj motër, rëgulloj moj mua beti me këtë djallë, që bërën. Pempa kokra. Si ka të një madhe, atë Nikola. Horoskopin dhe shihemi pas pak. E, horoskopin, horoskopin. Një këngë mua, ma. Po ja. Po që shmo për madhe, do më shihemi. Dashi, dita e duhur për të hequr dorë nga një zakon i keqë. Nëse po planifikoni të dilni me miqtë tuaj, bëni kujdes me parat, pasi mund të shpenzoni më shumë se sa kishit menduar. Do të keni vështirësi për të mbajtur emocionet nën kontroll. Jini të hapur ndaj mundësive të reja. Demi, shqetësimet lidhur me parat do të zgjidhen sot dhe do të gëzoni një stabilitet relativ financiar. Mos lejoni që tensionet në familje t'ju shpërqendrojnë. Romanca ndërkaq mund të vinë në rrugën tuaj, pasi një miqësi mund të kthehet në diçka më të thellë. Binjakët, sot mund të përjetoni ndonjë formë të shqetësimit fizik. Mundohuni të shmangni çdo sforcim fizik që do t'ju sjellë shumë lodhje në trupin tuaj. Përkushtimi dhe puna juaj e palodhur do të vihen në re dhe do të sjellin shpërblime financiare. Mund të grindeni me partnerin gjatë ditës së sotme, vetëm për të treguar se keni të drejtë. Gaforrja, ka gjasa që të përfshiheni në aktivitete që përmirësojnë aftësinë tuaj fizike. Vëllezërit dhe motrat tuaja do të jenë më mbështetës për nevojat tuaja se sa keni menduar. Sot ndërkaq do të takoni dikë që ju do shumë. Në punë, një arritje së shkuarës mund t'ju sjellë përfitime. Luani, jeta juaj në çift do jetë shumë ndërlikuar këtë javë. Nuk do arrini dot të merrni vesh për asgjë me personin që keni në krah, edhe debatet do jenë të njëpasnjëshme. Kujdes me çdo vendim që merrni. Beqarat nga ana tjetër do takojnë disa persona të veçantë me të cilët mezi do presin të fillojnë nga një lidhje. Financat nuk do jenë të këqija, por për shkak të shpenzimeve të nevojshme që do ju duhet të bëni, gjendja mund të ketë tronditje të vogla. Virgjëresha, Jupiteri do e mbrojë jetën tuaj në çift gjatë gjithë kësaj jave. Gëzimi, lumturia dhe harmonia do të mbizotrojnë në çdo moment. Do ndiheni shpesh si në përëndra. Beqarat ndërkaq do jenë tepër entuziast dhe pasionant më shumë se kur. Do jeni të arsyeshëm dhe nuk do nxitoheni për të hedhur hapat të nxituara. Perspektivat financiare nuk do jenë të mira, prandaj do bëni mirë të mateni me çdo shpenzim që ju do të kryeni. Peshorja, do të buzqeshni në pjesën më të madhe të ditës. Miqtë e vjetër do të jenë mbështetës dhe ndihmues. Sot mund të përballeni me një çështje që kërkon vëmendjen tuaj të menjëhershme. Akrepi, shfrytëzoni sa më shumë kohën tuaj të lirë sot duke dalë për një shëtitje të gjatë, pasi kjo do t'ju përmirësoj shumë humorin. Lajmet për ardhjen e një antari të ri të familjes do t'ju lumturoj pa fund. Gjithçka në jetën tuaj do të duket më mirë, pasi bashkëshorti ose bashkëshortja juaj mund të kërkoj të harroj të gjitha pengesat e së shkuarës dhe t'ju përqafoj me dashuri. Shigjetari, praktikoni meditimin dhe jogën për të përmirësuar aftësim fizike. Ka gjasa t'jeni krenar për arritjet e fëmijëve. Mundohuni të gjeni kohën për të shplodhur pak drejt gjysmës së dytë të ditës. Britsjapi, ditë e zakonshme do jetë kjo sotmja për ata që janë në lidhje. Nuk do keni asnjë problem me partnerin tuaj, por nga ana tjetër, asnjëri nuk do ketë nerva për të bërë surpriza. Beqarët do bëjnë mirë t'ia lënë çdo gjë kohës, pasi nëse nxitohen mund të bëjnë gabime. Financat do jenë të paqëndrueshme gjatë gjithë kohës. Nuk do arrini dot të kryeni as shpenzimet më të domosdoshme. Ujori, do të jeni shumë aktiv gjatë ditës së sotme. Do të ndiheni të fortë dhe të shëndetshëm. Përgjegjësitë familjare do të shtohen, duke shtuar edhe shqetësimet në mendjen tuaj.
Një shkëmbim i ashpër fjalësh mes jush dhe partnerit mund t'ju shqetësoj. Peshqit, pikpamja juaj optimiste dhe qëndrimi pozitiv do të funksionojnë si antistres për ju. Sot do të përjetoni emocione të forta në jetën tuaj të dashurisë. Do të dëshironi të bëni diçka që keni dashur ta bëni gjatë fëmijërisë suaj. Ky ishte parashikimi horoskopit edhe për ditën e sotme.